Po, Po Getinjo, po ku je bablok, ça bone? Pse më vlo menon që më ka met hatri mu? Jo, rëp ta pata çunja 2-3 herë thash paleku kam gabu, po un kam respekt Jo, për po ty, jam vlla, kon. të kena vënd. Jam kon të fol. Ne pale ku dëgjoj unë çfarë të kam thënë i gjorë. Jo, jo, thash, jam kon pale, të fol vlla, me tim. E thësha më sen edhe ti mu përzin aty. Po jo, mu më shkrushin këtu të kërko Getinjo, të kërko Getinjo dhe unë ta çosha. Po ti e dhe me qa shkruajnë këta, këta janë normal. Edhe unë ta çova dy herë s'ma pranoi. Po ma loj ta lidhi zhivën. E, e, po, e, edhe më shkrushin o ti Getinjo është mërzite, këne ane, e thash. Jo, më a ta kupton, po, zama, po Nuk s'mërzit. fola. A kupton, s'përmena gjë fare. Thash pale vlla me rëp shtëpi. Ti e din që unë kur s'mërzitem me ty, hiç. Jo, ja pa blok, rëp, nuk kam respekt si për ty, si për E muzikën, di jo ju vlla, ti na zoti ke me respektu familje. gjithmonë, pi fillimi. Rëp të motra jeni çuna për të respektu, vllai. E, ken, e keni bo veten me, tre, me u respektu, jo veç unë, po tanë Shqipëria. Rëp. Po zemër, vlla, respekt. A do një lojtë fort të burr? Ti japim pak adrenalinë, rëp. Po Aleksi, Në një të Aleksi, kështu. Aleksi më ka myt. Të ka myt Aleksi. Isha qetë, unë të fol, veç Po kur çuna, më hajde futi- herë, prit ta shpërndaj live-in o ti Unë Getinjo na futi, në më motër, ke futi për me të atë par Jusufin, me na na i hoqi trunin ai ai Jusufi. Jusufi janë të fortë ata, isha tu të pa, isha tu të pa i çik. Isha tu Shumë të pa. be, na Po edhe ti ka shumë i fortë je si lojtar, je lojtar i mirë. Po mirë, fol njerëzve, ja valla zemër njerëzve të fortë jam. Qa lojsh do e Po, bëjmë bajram. aty Getinjo? Tre lojsh? Hajde best of 3 e lujna. Best of Kemi 3. lujt mati unë e ti. Po, po, kush kush i bën tre? O çuna, krejt bash, krejt bash, e shpërndava live-in të gjithë çunat. Tani krejt bashkë me Galluksa, vetëm like, vetëm like. Like, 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 është shumë i fort Getinjo. Bro. Po, ej, u shkpute i, i Farkon, nuk të pash më. Po se isha be isha në Zvicër të nejt, do punë që ashtu. S'kisha A, do kohë. çuna, herë tresh. O çuna, herë tresh, ta pimi god me ex. Për muzik me Galluksin. Edhe për Getinjon. E, të çuna, krejt bash, krejt bash, katër luler. O, Get, po knej. Pasha A ke zotin ardhë më? njerëz që ngam, ka zotin. Ej, a ke ardhë më knej? Jo, s'ka marrë më, ja, s'ka marrë më. S'ke ardhë, a? Sa kohë u bën e parë në Tiranë? Po, n- n- nuk e di, a dy muaj, a, a tre. Kemi, jemi qenë te Megjiko, edhe te Cinko Jo, isha. jo, the me net, jo, jo në për koncerte, Ja, se me ti ke nejt, pas me ardhë, ke nejt, pas s'ka net marrë. ne. Me nejt s- një vjet, një vjet i kon ndoshta si më kon. Ka thura. Dy lule, o çuna, pas ke shumë. O çuna, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Ej, o, o ti Getinjo, si ka mundësi ky TikToku ka një ca ditë valla, nuk është në Terezi valla, nuk Nuk shpërndahet është. la. Shumë e vërtet. Është S- Po thojnë amerikanët e kanë blez, di qa po thojnë tash ko komentet, los, pi kuptoj. Po pra, o vlla, olla i Po se na, video, ta o zemrën. olla i video ti Getinjo, një like për 40 minuta, një like, një like, tek like. Po, po, s'ban. Ka probleme, thot mafia. Po, Po, pra, qa- mafia se s'ka. Një shok jam që merr vesh kështu, po thot 80% e kanë ble Amerika, tash bojnë kësi update e bojnë sene të reja. 15% Po, çuna. e kanë lanë vetëm për Kinën. O çuna, her tresh, her tresh, her tresh, her tresh, gjyne njonin e i gjë, bra, kena në i Tre shok, kena qyten shpar njerëz. fort. Ka probleme me mafia, se unë e kam pa me live nuk më rrimu live imi veta, burr. Si duket gërnoqe. Ba ne vlla shko edhe kamarier me ime punu se kam atë gojle. Kur gjon jam Por i njeriu hershëm, vetëm të kamarier. punoj, puna është kurrir. Ta ka mendime më të mirë. Kur Okej. do, kur do, bakshishin A- ta marr.